më modeste sa ekipit kombëtar Shqipërisë mbas një fitore në futboll? Nuk e di, s'po di si më komentu, ndoshta nga që ishte orari i vonë. Smiley, ndërkohë ju keni mbritur në Shkodër apo s'keni shkuar ende në Shkodër? Jo, kam shkuar në Shkodër. Keni shkuar, si ishte pritja në Shkodër? Po ja, sot pata një takim me kryetaren e bashkisë Shkodër. Po. Na priti shumë mirë. Së di, Shkodra është krenare. Për arritjen tuaj. Për arritjen tuaj. Kush ju ka vënë emrin Izmir dhe pse? Emrin më ka vënë Tezja. Përse? Arsyen se di, se kam pyetur. Arsye ke pyetur asnjëherë. Ndërkohë që në ver është kampionati evropian që është pika më e rëndësishme e juaja. Kur duhet filloni përgatitjet? Përgatitjet unë i filloj që të shi. Po? Për botënorë, por kemi kohë dhe 5 muaj. Unë do shkoj të bëj një përgatitje 2 mujorëshe, pasaj do këthejmë prapë. Jeni do konkuroni vetëm në kërcimin zgjatje, apo do konkuroni?